mëngjesi. Mirë se të gjej këtu në oazin tënd dhe në vendin shpresoj më të preferuar të anvisave, të zonjave të shtëpisë. Është oazi i shenjtë. Është antistres, edhe kuzhina edhe gatimi për këtë që pavarësisht ditës së ngarkuar që mund të keni dhe lodhjes, kur jeni në kuzhinë shkarkon një stres. Do më thonë, ato që gatuajnë shumë, shkarkojnë më shumë stres. O, oh, shumë? Shumë i pje, statistika ime. Po, ato që këndojnë shumë, e një të gjithë do jetë. Absolutisht, po. Gjithka që i bërë me shumë, është me shumë. Po. Është dobi të shëndetit. Aman, që ato që të themi ne, gjithë shka lidhet me shëndetin, që farë do që rrët shëndetit, rrët shëndetit. E vetëm këtu tek ne, por në barë botën tema kryesore duhet të jetë shëndetit, prioriteti duhet të jetë shëndetit. A më se mbaj më një sekundë, që ishte kjo këtu? Qashtë? A, burgu i shëndetit tim. Këtu në shqiptar. Dhe shëta fosha, po thashtë se them gabim po, burgu i shëndetit. Gjithë shka është në shëndetim, pra, ne ti largohemi ati burgu të shëndetit tim. Atere, një përshëndetje të gjithve, të gjitha anvisave, Të gjitha. Edhe, filloj me perimet të mbushura. Unë kam bërë një kolaj perimesh, një buqet perimesh. Po e kam të speci, po të domatet, po të patëllxhanët, të kungulli. Gjithçka, sot kam nduar, pa mish të grirë, sepse është verdha, jo, mishi, fillon dhe në ngarkon. O, a thu, ndërgjësova? me një të apur sërtarit ndërgjësova? Vaj me det, pasaj po ta ndjek. Vaj me det, shiko, vaj me det. Kjo është një shprehje aq e vjetër sa që... Edhe shumë e përdorshme. Po. Atëherë, unë këtu, marë, kam patatet e vogla që do t'i vendosë në mes, kam domatet, i kam larë mirë. Pa kemi dhe domaten dhe salcën. Po, heq. Domates. Lulen e domates, pa tjetër bëj një prerje të domates këtu, e lë, një prerje tjetër, sërisht e lë, op, bëj, harkune, një grop, pres pjesën e brëndshme, ju e logarizni dhe pjesën tjetër që mua më ra, me një lukë të vogël, do këtë qenë pak më e fortë. Po, me e fort, po më duhet... Po edhe kur shëndojnë në frigorifer, ato duke si më të forta. Që lukura mua më duhet të jeti qikë mishtore dhe të ketë mundësi të mbaj... Për shëmbull, kësaj këtu një braj një grop, kësaj këtu. Nuk është të desha ta bëja unë, por pa tjetër që e kamufloj... Ta kryojmë dhe gropëzat e tjera, ndërkoj që ti bënd dhe veprimin ja, e dytë të domates, ne kemi një tavë me perimet të mbushura, ndaj së bashku le të lexojmë produktet e kësaj recete, tërsa juve ju mbetet të ndiqni hap pas hapi se si përgatitet kjo recetë. Tavë me perimet të mbushura, kemi 2 speca, 2 domate, 1 patëllxhan, 1 kungull, 2 thelpin hudhër, 1 qep e that, 1 filxhan çaj vaj, 2 filxhan çaj oriz, 1 tuf nene gjip, 1 tuf majdanoz, 500 gram salc domate, lëngu i një limoni, kryp, piper, isi, për të reguluar shije. Domaten direkt e vendos në blender. Duhet edhe kjo këshu me gjepa? E largoj. Ajo, dashka dhe pak fare. Ka vendosur tiganin, unë dhe mirë. Të pak të të bëj paralelisht. Vajnë nuk kam nevoj të angro fare. E kemi thënë që nuk është e nevojshme kur ne ngrohim tiganin. Marë qepën. Pjesën tjetër të qepës më duhet për një recetë tjetër gjë që e largoj të receta tjetër direkt. Se kur e grim njëre mirë. Jap edhe një gëzhgëzhe këtu. E largoj sërisht. Të pjesë e kaloj tek salca që kam. E lë paksa dhe e zbus me
pakës fare. Krip. Pra detyrimisht aty do të bëjmë mbushjen e perimeve. Kam bim aromatike nga më të ndryshme, gjë që unë nuk e kam vendosur fare në recetë, po nëse ju doni mund të vendosni lëpjet, mund të vendosni pazi, mund të vendosni spinaq. Çfarë të dëshiroj ju, shpirti, që të kenë shije të njëjta të barabarta këtu. Unë e heq të domaten dhe kam patulxhanin. Kripën këtu. Pakos fare. E fshi dhe i bëj një prerje. Faktikisht, më duhet të krijoj pjesën si varkë. Por, ky patulxhan, unë thash, e them gjithmonë që nuk nënvlefsojmë asnjë lloj pjese të perimes, po sikurse dhe formën e patulxhanit. Dhe po ta shikoni këtu, unë kam bërë si ura tabakëve, edhe jo si varkë. Po, ta mam si ura tabakëve. Që dikur në urën e tabakëve, dikur, që të ishte ura poshtë, kalonin makinat nga që ura ishte shumë e ngushtë. Ja, dhe një përshëndetje tabakëve Tiranës. Sa krasimi më të kishtë edhe aqë i duhur. Shiko si është, duhet ishte i gjërë që të kryo është varka. Duhet ishte kjo pjesë e tilë. Edhe unë e bëra të kundër të në tamam si puna e urës. Të harkuar. Por, me që e bëra, do t'i përmbahem. Këtu, kjo po, tamam, si zonjë rëndë. Danoqe? Të është e drejtë në kak të harkimin. Shiko, ka kryuar pak i në gjurë kafe këtu op, e largoj. Edhe salcën. Kaq. Do pakuj ajo salca? Ja, se është me domaten. Edhe, do vendos dhe patulxhanët. Nuk do të harojmë. Dhe ko rizi, unë e kam pak të shplarë o rizin, të shplarë, të zirë pak sa, për efekt kohë. Ju do vendosni lëng limoni të o rizi. Në bas larjes mire mirë, do vendosni lëng limoni. Ja, ku e kam këtu. Këtë pjesën tjetër. Me gjithë lukura jo dhe është pak më fort. Edhe, fritet nga e brëndshme, që mua nuk më falet, që e bëja të veprim, sepse unë e di, po. Ja, e bërë e si sfit. Tani, o, pika lëj këtu. Tani, opa. Redhe njerë kemi zgjedhur për t'i mbushur, tomatet, patulxhanët, specat, ungujt. Tani do të përgatisim mbushjen, duke shtuar fillimisht qepën aty, në vaj, kemi shtuar tomatet dhe salcën, edhe pjesën e tulit brëndshme të tomateve që kryuam zgavrat, dhe po ashtu dhe tulin e brëndshme të patulxhanëve, të prerën e copsat të vogla, do t'i shtojmë të tigani. Ja. Të gjitha, kaq, jep, i den e mishit të grirë. Kam kungullin. Të njëjtën veprim do të bëjmë dhe me kungullin. Pjesën mishtore me gjithë fara si që është. Kungulli nuk e përdor të mbushja. Përse? Ne themi shumë mirë që pjesën e farave, pjesën e brëndshme nuk e përdorim. Nëse ne do bëjmë në një supë, edhe. E largoj sepse nuk më duhet. Pra, ne vjam nga pleshi nuk nxjerrim dot dhe mund të përdorim vetëm gjëra që na duhen. Opa, e largova këtu, edhe ja. Direkt.
Me qënë se i ke bërë gati, po i shtoj vetëm pak fare kripset cilës këshu. Shie edhe pse do ketë mbushur. E mirat mirave është, gjithmonë, është në pjesën e kapakut. Gjithë që unë këtë i vendos kapak, Simra. Pjesa e kapakut është krip, piper, galet. Ky është një sekret i të mbushurave. Por, komplet salsa, ndërkohë mund ta trazojmë vazhdimisht. Edhe pak, jo, Lore, ashtu vetëm ujë do, Lore, ashtu siç është. Ishte pak ujë. Mos na ngjisë salsa. Nuk gjithë, sepse sa më shumë ta përzihem bashkë me patulxhanin, është akoma dhe më keq. Ti e do ujë ose ja ishte kom goca ime që ti e urdhëro si bleta punëtore ja. Mirë atë. Më mirë ujë në na bëj sa aromatike. E ku ka më mirë se kaq? Shikom, pra, nëse ne kemi patulxhanin, kemi dhe salcën, përse nuk e përzihem? Sepse, ja, këto janë nga ato truket. Fillon edhe në gjitë. Dhe sa më shumë ta lëvizim, aq më shumë patulxhani bëhet pelte, bëhet pure. E ndimojmë pak me bimë aromatike. Niki, unë këtu të kam shtuar lëngun e limonit, gjë që me një lupë mund ta përzihesh. Ja ku kam edhe pjesën tjetër, edhe... Orizi ka edhe kripën, besoj, gjatë zirje, se kemi të kriposur. Po. Pra, unë orizin e kam vendosur në ujtë të ftot, jo në ujtë të zirë, në ujtë të ftot, kam shtuar orizin. Dhe e lëm, basë zirjes, unë e lëm 15 minuta, po kur është në nxehtësitë e avashtë. Pra, ne themi gjithmonë ujtë nxehtë, e kam lëm shumë ndryshe. Pa. Ja, ku e kam këtu. Kapakët i kam, të kapakët e tham piper, krip, gale. Këtë domaten do të alëm, do të marim pjesën e brëndshme, apo të alërgojmë, mos nga pengoj atë. Atë faktikisht këtu nuk e dua fare këtu. Se nga zëdhe vëndin. Po, nuk e dua, sepse do të ndosë ato patatet. Vazhdojmë me recetën e parë, me perimet e mbushura, një tavë, në tryshe nga mënyrat e tjera si që kemi vepruar për të gatuar të mbushurat. E përsërisim edhe njëherë recetën për anvisat që sapo ju bashkuan ekranit ton, të shohim edhe njëherë se çfarë produktesh ju duhen për përgatitjen e kësaj tave. Kemi 2 speca, 2 domate, 1 patulxhan, 1 kungull, 2 thelpinj hudhër, 1 qepë that, 1 filxhan çaj vaj, 2 filxhan çaj oriz të zier, 1 tuf nenexhit, 1 tuf majdanos, 500 gram salcë domate, lëngu i një limoni, krip, piper, i zi. Kjo është tava me perimet të mbushura. Do të gatuajmë, do të ndjekim hap pas hapi dhe më pas, komplet videoja e gatimit këtu në ekran do të postohet në kanalin tonë në YouTube Reze Djeli, ku mund të vazhdoni, të nëndishni, të klikoni dhe të bëni subscribe. Kalojmë tani tek hapat e tjerë. Vendos? Bimët, me shumicë, bimët aromatike kemi në tigan edhe njerë të theksoj. Pazi është kjo? Po. Pazi. E ti vendosë edhe pak pazi, për ti dhe nga të shien. E të gjelë bërtave. Më të fuqishme, dhjozëm, koper, vetëm bërzilo kjo. Pastaj, i shkon gjithë shka. Pra, jeshilliqe, ku ka shumë jeshilliqe, mish i grirë nuk shkonë. Pra nuk mund vendosim në rrezik. A keni vënë re që spinaqi nuk shkon me mishin e grirë? Absolutisht jo. Pra nëse ne duam tani ta ngarkojmë se po vëmë mish, edhe mendojmë që ne gjellën e bëjmë të mirë kur ka mish, ai është gabim. Ai është shumë gabim. Ajo teori. Tu shtoj pakës fare. Vaj, do të shtoj. Unë nuk do të shtoj dhe ai shumë. Ai sa më duhet këtu. Por me këto, mund të bëj edhe me këto erza mund të bëj disa qofte që... Një vezë më bona të edhe. O, gjitha erza dhe jemi shumë në regullë. Pa. Ja, do të shtoj të gjitha. Piperin. Kripën. Kam dhe... Thelpit e hudrës. E unë të cilë. Po si një gjellë aty.
Edhe më vetet konsumohet si që është si gjellë, duket shumë e mirë. Pra, e ula nxehtësinë fare. Dy thelpi të hudrës. Lëvozhgën. Direkt. Jo gjithmoni kemi këtu mundësim të shkojmë të blim direkt hudrat edhe njërën e tjetër. Po kemi disa truke që na i mbajnë ato të fresk ta. Po. Truke të cila do t'i tregojmë besoj në fund fare, ose dhe nëse kemi kohë për gatimin, i tregojmë më herët se sa të filloj biseda në studio, se si mund t'i mbani hudrat mos ju prishen. Faktikisht, unë kam shumë të ngarkuar gjithë pjesën që jam shumë e sigur që nuk do të dalë, biles mos ngjeret mangu që këshu, më me t'i themi anvisave që bëni pak ndonjë ndem pjesën tjetër, sepse keni shumë gjëra bukura. Sepse e di që kam të ngarkuar, e di që kam të ngarkuar. Kemi punë po, në kuzhinë. E premte është sot, gatuajmë që të ketë frigoriferi, që ne dhe po t'ikim në plazh, nënat e kanë ushimin, edhe fëmijët e kam gjithçka. Recetat e petullave i keni në YouTube, kështu që është zakonisht fundjava vjen me petulla dhe me... Marrë një lugë. Të dojmë bushin të një t'ja fërë pak më tepër. Ja. Furën e para ngrorë, mos e haroni. I vura një kapak, po u bëra pishman, do t'ja heq kapakun. Se fundja, me mpiksjen. Është të rizi që përthith ato lëngje dhe mpiks gjithë masën aty. I vë njëherë që mos ngeli hatri jo më shumë, jo më pak mbushje, edhe këto në vetë vetë e besoj se e kanë këtë problem. Edhe urën. Si kur të kishim ca që reste, dhe ishte më mirë, se dhe ishte ura më e duhur, të jetim në bronzë. Po me urën shpatën! Dhe ishte më fort. Ajo i bje të themu, të ke gjithë të në që thua ura ka bakë, për ura tjetër. Ja, me që reste, më mimbami, pëse... Patate do t'ja vendosësht aty në mes. Në pas, se do mbushim. Ja i lë këtu. Deri sa të gjejmë vëndin e vetë. E mirat mirat vesh, po t'kemi kunguj nga ato të rumbullak të shmë mirë, po është e vështirë për të gjetur në tregë. Nuk janë është do tregë. Vazhdojmë edhe me specat dhe... Një sekundë, e kemi punën akoma. Ose haroni dhe atë trupun tjetër që gjatë të pjekjes t'i lak një pak. Edhe domatet, edhe specat, sepse edhe nuk thajnë dhe nuk shkatrohen vlerat e tyre. Atere, këtu pak skrip, pak piper, Niki. Këtu pak skrip, pak piper këtu, unë e mbyll edhe... A, bravo. Kjo pjesa që është gjithmonë, edhe pjesën tjetër këtu. Pakës krip, pakës piper. Të lumë që në duar. I duhet kjo i gjëtë këtu. Opa, e ngecë. Edhe për hjeshin e pjatës, për bukurin e saj, po... Më bronë dhe mbanë më të njomë, më të butë pjesën e brëndshme të mbushjes. Kemi dhe këto patatet e reja, që plotë receta na vinë në mëndë për t'i gatuar kështu si që janë. Bukë e gjellë, po edhe shumë vlera, pëse jo e vitamina që marim prej patateve të reja, këtyre të voglave, që mund t'i pjekim kështu si që janë, thjerë vetëm i fërkojmë i lajmë mirë e mirë në ujë të rjedhshëm, dhe më pas i përdorim në tava edhe në gatimet të tjera. Super. Pakës krip, pakës piper. E largoj këtë pjesën tu, se do më duhet për recetën tjetër, asgjën e nuk shkojmë dëmë, dhe i filloj tani, i mbush, ashtu si duhet. Pra palën, as një pjesë,
Opa, direktor Bondi. Patëllxhanin. Pra të jetë mbushja plot e bollshme që të konsumohet. E largojmë pak sa këtu. Një perime e mbushur për person. E është e mjaftueshme, erëzat i kanë. Tani na mbetet vetëm t'i shtojmë në të edhe disa patate të reja. Do shumë fishojmë edhe bimët aromatike. Gjysëm. Kjo është vetë, s'ka nevojë. Gjysëm. Atëherë një, dy, tre, hapa do lapa, e marë pak poshtë, më ka tepruar një limon, edhe unë kam thënë që nuk i hedhë poshtë. E shtem këtu. Dhe të gjithë masën aty të vendi që kemi lënë për patatet. Furën e kemi para ngrohur, kështu që presim ta vendosim tavën të piqet dhe deri në fund ta shijojmë. Nuk e hedhim poshtë domaten që na mbeti, por e presim në fetëza dhe ja vendosim këtu, sipër. Ja, këto vendosen që të mbahen. Asgjë tjetër nuk do t'i shtojmë kësaj recete. Më vete, se ka perime, ngjyra, bimët aromatike, erëzat, patatet që zëndosojnë edhe bukën në këtë rast. Tani, i hedhim edhe koçanin, siç është, edhe siç është edhe kjo. Nuk e le për recetën tjetër. Jo, nuk e lash për sezonin se kam edhe tjetër. Ja. Duket e bukur me ngjyra. E vendosim për tu pjekur?